Këngëtarja me origjinë shqiptare Eleni Fureida ka treguar në një intervistë për mediat greke se cila ishte arsyeja pse në fillim zgjodhi ta mbante të fshehur këtë fakt mbi origjinën e saj. Në një intervistë dhënë me Mary Sinatsakis dhe Natasha Bufilio në një podcast në YouTube, ajo tregoi se fillimisht kishte mësuar pa e kuptuar se të ishte në Shqipëri, nuk kishte diçka e mirë në Greqi. Kur isha 19-20 vjeç dhe erdha në Greqi, dhe duke u rritur mësova se ishte keq të isha nga Shqipëria. Të shanin disi, por nuk e kuptoja pse. Duke u rritur kjo më bësi gjem me këmbë. Disa herë kaloja një grup dhe u thosha se jam në Shqipëri. I shikoja se si do të reagonin. Do të doja të mos kisha përjetuar racizëm, që të mos kisha të tillë gjemba dhe të arrija të thoja: "Dje ma, hej, unë jam nga Shqipëria." "A nuk është e mrekullueshme?" tha këngëtarja. Më pas ajo shtoi: "Për fat të keq nuk ka ndryshuar shumë gjëra as në një kohë si kjo sot. Duhet të ishte ndryshe nga 2005, por nuk ishte." E kam fjallën për Elenin, e cila në atë kohë sapo kishte nisur karrierën. Çfarë stresi kishte? Ajo që kam përjetuar më ka bërë kjo që jam tani. Do të ktheja dikush dhe do të më thotë: "Ti që ke turp." "Jo, nuk kam pasur turp." Një djalosh nga fshati nuk ka turp të thotë se është homoseksual, nuk ka turp për atë që është, ka frikë nga reagimi dhe kritma e botës. Do të doja të ndryshon dhe jam shumë mirë brenda. Unë do t'i mësoj fëmijës tim ataj që ai dëshiron të bëjë dhe të jetë krenar për atë. E kam përjetuar dhe është një ndjenjë shumë e çuditshme. Eleni e vogël nuk mund të bënte gjë tjetër. Nuk kishte guxim ta thoshte atëherë se jam shqiptare, shtoi Fureira. Në vazhdim e kësaj bisede ajo ndau dhe një fragment në një situatë përjetuar në një prej shtëpive diskografike me të cilën i është dashur të punoj në Greqi. Nuk pata buxim, nuk besoja në veten time. Dashuria ime shkova në një kompani diskografike dhe kur mbylla derën më than: "E po tani shqiptari do të bëj karrierë." Gjërat kanë ndryshuar tani. Jam shumë e lumtur, ka thënë në fund këngëtarja. Kujtojmë se debati mbi origjinën e Eleni Fureiras nisi 14 vite më parë kur ajo mori pjesë në programin shumë të ndjekur në Greqi në kanalin Mega, ku fitoi edhe çmimin e parë në talent show Just the Two of Us. Në Greqi asaj kohe shkaktoi shumë reagim me origjina e saj shqiptare, ndërsa vetë këngëtarja refuzonte dhe pranonte se ishte nga Shqipëria. Ajo deri në tani është prezantuar me origjinë meksikane, mbështetur edhe nga tiparet e saj. Zhurma mediatike u krijua më njëherë pas çmimit që ajo fitoi në TV Mega dhe pas kësaj nuk u vënë lajmi se Eleni Fureira në të vërtetë ishte një vajzë me origjinë shqiptare. Sipas burimeve pranë këngëtares, thuaj asaj kohe sa ishte një vajzë me nënën nga Vlora dhe baban nga Fieri. Në biografinë e saj artistike, ajo shkruante se kishte lindur në Athinë, ka një baba nga Meksika dhe nëna nga Janina, por e vërteta ishte krejtësisht kundër. 14 vite më parë, lajmi se Eleni Fureira ishte shqiptare u publikua nga gazeta Albania Press, në faqet e së cilës u kritikua shëndrimi këngëtares për të mohuar origjinën e saj. Aso kohë, burime nga një kompani diskografike në Greqi e bën edhe më të besueshëm lajmin se Eleni Fureira ishte shqiptare, duke përsëritur edhe një herë historinë e Joanës, një tjetër vajzë që mohoi origjinën shqiptare teksa merrte pjesë në programin Next Top Model në Greqi. Ndërkohë, në një intervistë tjetër të mëhershme, Eleni Fureira foli edhe për vitet e vështira të fëmijërisë në Shqipëri dhe emigrimin në Greqi në moshën 8 vjeçare me prindërit e saj. Në intervistën për emisionin e Nopjes e Nopjo, Fureira foli për racizmin që përjetoi kur mbëriti në Greqi, ndër të tjera përmendi marrëdhënien e saj me futbollistin ndërkombëtar Alberto Botia, duke zbuluar se do të donte që të bëjë nënë e dy fëmijëve në të ardhmen. Unë edha në Greqi për shkak të luftës kur isha 18 vjeç. Mbaj mend vitet e bukura të fëmijërisë, kam shirë momentet e këqija në fëmijërinë time. Më kujtoj që isha shtrirë për të fjetur me maman time në shtëpi, kur filloi të binte sirena e luftës. U zgjon të friksuar për mamin, na siguroi që nuk ndodhte asgjë. Për 2 muaj të ardhshëm ne fjetëm në dysheme. Baba im kishte shkuar në Greqi për të mbledhur para. Më vonë blodhi para dhe na dërgoi një taksi për të na sjellë në Greqi. Të gjithë në Shqipëri ishin të shkatëruar. Nana ime ishte vetëm me 4 fëmijë të mitur. Mami im kishte një armë gjallë dhe ajo ditë thelli që donte në ajër, në mënyrë që ata të dëgjonin se ajo kishte një armë që të mos rrezikoheshim. Ajo ishte një heroin. Mbaj mend nanën gjethorse se po luanim, nuk na tremte. Mami më tha se do shkonim në një vend magjik, Greqia. Gjushi im gjithashtu ka rrënjë greke, unë nuk doja të largohesha. Ishte shumë e vështirë për mua, ditën kur dora nga shtëpia, vazhdoja të shaja në balkon. Greqia është gjithjeta ime, pas një udhëtimi të gjatë fillova të shoh dritë. Mbaj mend që buka kishte një shije tjetër. Isha shumë e lumtur. Në shkollë ishin 2 fëmijë të huaj në Shqipëri. Shqiptarët nuk u pranuan nga shoqëria në atë kohë. Jam krenare që kam lindur në Shqipëri, por Greqia është adeu im. Unë e dua atë, është vendi që dua, ka theksuar Eleni duke shpjeguar pse e fsheu origjinën e saj për disa vite. Kur je një fëmijë që nuk pranohet në shoqëri për shkak të origjinës së tij, ndihesh i dobët dhe ke frikë se nuk do të dije bedmundësia. Kur kuptova që njerëzit e duan Elenin, djeva fuqinë për ta thënë atë. Emri im i vërtetë është Antela Fureira. Arrita në pikën kur kisha frikë të thosha nga isha për të pranuar.
Jo të gjithë më duan, por unë jam mirë me këtë, ka shtuar ajo.